de oro, raíz. Ahí está el muerto. Tashi ne po flasim për borën. Bora ka fillu mram, bora që në ka prish gjithë pemet, në kumblat, gjdo loj perimesh në e ka prish. Ne jemi këtu, jemi mirë, nuk jemi koronavirus e gjanë, nuk kemi, jemi shumë pasër, po kemi të probleme tjere, unë jam pensionist për vete, unë quëm Petri Dalla, jam pensionist, kam pas morë pensionin nga 10 ditë, pensionin shumë ka arke shpia, me shku e që në qytetë, më nuk më lanë me shku atje, për ndaj më kam frikë, tështë më njëm pa lekë, pa gjanë, si të banë nuk e di. Ato bërë më për njërë njërë.